Gjiro Kastër, kallëzim penal me emrat të posaçëm të shtetasve shqiptar, të cilët rezulton se kishin ardhur pas ndalimit të këtij urdhri dhe ishin përfshirë në detyra zgjedhore nga subjekti politik Partia Socialiste e Shqipërisë. Kjo gjë është shumë e rëndë dhe tregon qartë që ndikimi ka qenë aq i madh dhe orientimi ka qenë një orientim politik i qartë për të goditur subjektin politik Lëvizja Socialiste e Shqipërisë. Lëvizja Socialiste për Integrim dhe fakti është që ka qenë vetë ministri i brendshëm i cili nëpërmjet ushtrimit të tagrave të tij jashtë ligjore, të themi, ka ndikuar për nxjerrjen e këtij urdhri të jashtëligjshëm. Ky gjë ka sjell një ulje, të themi, të ndjeshme të votuesve, sidomos në qarkun ose më mirë themi në bashkinë e Tropullit, e cila bashki e cila deri në zgjedhjet paraardhëse numëronte deri në 6000 votues, ndërkohë që në zgjedhjet për kuvendin në datën 25 prill 2021 numëroi vetëm 2900 e pak votues. Ndërkohë që ju bëjmë dije që në përgjithësi të materialit ton provues keni dhe statistikat ku Lëvizja Socialiste për Integrim rezulton të ketë qenë forcë e parë në këtë bashki me 53% të totalit të votave pranë kësaj bashkie. Kjo ka bërë që qytetarët e Tropullit mos ushtronin drejtën e tyre kushtetuese për të votuar, dhe ndikimi ka ardhur dhe ka dhënë pasojat e veta drejt për së drejti në mandatin e parë të Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë bashki. Po ashtu, ju kemi vënë dispozicion material të mjaftueshëm lidhur me institucionet të pavarura të këtij shteti, të ngritura me ligj, të cilat mbrojnë të drejtat e qytetarëve, siç është avokati i popullit, i cili rekomandoi me urgjencë anullimin e këtij urdhri të jashtëligjshëm. Po ashtu presidenti i Republikës ka bërë një tjetër shkresë duke kërkuar nga institucionet përgjegjëse, Këshilli i Ministrave, Ministria, KQZ-ja, këtë shkresë ka dërguar dhe përfaqësimin ndërkombëtare, duke i vënë lëvizje ato në mënyrë që të ushtronin presion për një paligjshmëri të ndodhur 4 ditë përpara zgjedhjeve. Kjo paligjshmëri ka sjell pasoja shumë të rënda për subjektin ton politik dhe ka bërë të mundur humbjen e mandatit nga përfaqësuesi jon në atë qark. Në faqen 5, po të shifni të nërruar në takë komisionit të ankimirat dhe sankcioneve, janë të gjitha statistikat lidhur me zgjedhjet vendore, me zgjedhjet për kuvendin nga 2011 edhe në vijim. Janë tregues mjaft i qartë se përse urdhri i ministrit të shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale 219/94/2021 ka patur qëllim të godas politikisht drejt përse drejti subjektin politik Lëvizja Socialiste për Integrim. Ky fakt reflektohet në rezultatin zgjedhor të sipërcituar shumë qartë. Në vijim të këtij arsyetimi dhe vendimi i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve është i paligjshëm sipas mendimit tonë dhe sipas argumentave të depozituara dhe nxehtësinë e provës materiale, kërkojmë nga ana juaj që ky vendim të prishet, sepse ndodhi në kushtet e parashikuara në 160.1 të Kodit Zgjedhor. Po ashtu, është fakt i njohur ndërkombëtarisht tashmë që jemi në një periudhë pandemie dhe jemi në kushtet po të këtij neni për shkak se akti nxjerr i ministrit ka cënuar vetëm një pjesë të qytetarëve, atje ku Partia Socialiste ishte më pak e mbrojtur të themi, ose nuk ishte garancit mjaftueshme që do të fitonte aq mandate sa fitoi. Drejt përse drejti, ky ndikim ka ardhur në të themi duke sjell një pastojë negative Lëvizjes Socialiste për Integrim. Për mos u zgjatur më tej, ne ju kemi vënë në dispozicion emrat të qytetarëve shqiptar, të cilët kanë aksesuar nëpërmjet pikave të kalimit kufitar dhe nuk kanë plotësuar pyetësorin e dalë nga ministria përgjegjëse në pikën e kalimit kufitar për vetë karantinimin e personave. Ndërkohë që personat mbështetës të Lëvizjes Socialiste për Integrim që jetonin në Greqi ose Maqedoninë e Veriut nuk kanë mundur të aksesojnë, ose dhe në qoftë se kanë ardhur janë vetë karantinuar dhe janë ruajtur me policë në çdo banesë të tyre pasi kanë dhënë të themi vendodhjen e banesës të tyre. Po ashtu do vë, nëse më lejohet, në dispozicion dhe emra të tjerë dhe kërkoj nga ana juaj të merrni shqyrtim në pas nenit 136.1 dhe 2. Kërkesën tonë lidhur me marrën informacionit të mjaftueshëm mbi personat që kanë aksesuar në periudhën e ndalimit në bas të këtij urdhri, qoftë edhe nga sistemi tim si policisë,
për shkak se kemi pas të pamundur efektivisht për të aksesuar në këtë kërkesë, gjë e cila do të duhet na tregojë faktin e këtyre personave që kundrejt të cilëve është paraqitur kallëzim nga ne dhe kundrejt cilëve ne ngrem dyshimet arsyeshme që kanë qenë nëpër komisionet zgjedhore si personat të propozuar nga Partia Socialiste. Për sa më sipër, ashtu siç paraqitet në ankimin ton, kemi vënë dispozicion 9 prova me karakter të themi qartësues dhe me karakter provues që vënë djeni kas dhe mbështesin pretendimet tona lidhur me këto palishmëri dhe lidhur me pjesën se pse ne kërkojmë që të shpallen zgjedhje të pavlefshme, fillimisht në Bashkinë Tropull dhe më pas në gjithë qarkun gjirokastër për shkak se kumulativisht ndikojnë me njëra tjetrën dhe kumulativisht ka pasur palishmëri të natyrës së ligjit dhe nuk i është lejuar qytetarit që të shprejë vullnetin e tij nëpërmjet votës. Për sa më sipër, të nderuar anëtar komisionit, kërkojmë ndryshimin e vendimit të komisionit qytetror të zgjedhjeve numër 347 datë 4/5/2021, shpallën e pavlefshme të zgjedhjeve në Bashkinë Tropull dhe në gjithë qarkun e Gjirokastrës. Faleminderit. Nëse mundem, këtë provë t'ja u depozitoj nëpërmjet përfaqësuesve të administratës. Faleminderit zoti Kaziu. Është provë që nuk ka qenë me provat të... Nuk ka qenë bashkalidhur me provat, se kemi mundur ta aksesojmë në të... ...more pra në ti komisioni. Këto, atërë si pas jush, këto janë persona që kanë hyrë në kufi, pra kanë hyrë në teritorin e Shqipërisë pas vendosjes, pas urdhrit për karantinimin. Eksakt, në ruazë li bravo. Dhe që kanë këto persona? Këta persona janë mbështetës të partisë tona, janë rreth 500 persona që kanë hyrë në teritorin e Republikës së Shqipërisë dhe në mënyrat ne sinqerisht nuk i dim si janë futur, kanë plotësuar formularin apo jo, janë deklaruar apo jo në Teams dhe për këtë kërkojmë tim të thelluar nga ana komisionit. Dhe ata janë persona që pjesë e tyre ka qënë në mbështetit Parti Socialiste dhe me detyra të posaqme zgjedhore në përkomisionet, zgjedhore në për KQV-t dhe në për vëndet e numërimit votave. Ok. Vazhdojmë me kërkesën ankimore tjetër, që është kërkesën ankimore numër 21 depozituar nga koalicion, nga subjekti zgjedhor, koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim. Fjallin e keni ju. Së pari, zoti Logu, kolegu im do të bëj një përshkrim të fakteve dhe provave, të cilat neve kemi në themel dhe në thelb të kërkesës tonë ankimore, dhe unë pas të bëj një përmbledhje të tyre në raport me legjislacionin zgjedhor dhe legjislacionin tjetër, veçanërisht të penal në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit, i nderuar kryesues i seancës, nderuar anëtarë të komisionit. Në datën 25/2021 u zhvilluan zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë. Në zonën zgjedhore Qarku Gjirokastër morën pjesë në zgjedhjet 48.013 votues ose 38.9%. Në datën 26 dhe 27 prill u krye numërimi i votave për subjektet zgjedhore, gjatë të cilit u konstatuan 45.688 votimi të vlefshme dhe 2.317 fletë të pavlefshme ose 4.8% e totalit të votave. Para prakirë si pas vendimit Komisioneri Shtetror të zgjedhjeve, mandatet në këtë zonë zgjedhore u ndanë si vijon, Partia Demokratike 1 mandat dhe Partia Socialiste Shqipërisë 3 mandate. Në datën 4 maj 2021, me vendimin numër 347, Komisioneri Shtetror i zgjedhjeve vendosi miratimin e tabelës përmbledhjes të rezultatit në zonën zgjedhore Qarku Gjirokastër. Duke qenë se jemi të bindur bazuar në fakte dhe provat pakundërshtueshme se periudha para dhe zgjedhore u shoqërua me shkeljet të ligjit. Unë ta presim sa të mbarojmë, prefekt? Po, mund të presim 2 minuta. Besoj se mund të rifillojmë. Duke qenë se jemi të bindur bazuar në prova dhe fakte pakundërshtueshme se periudha para dhe zgjedhore u shoqërua me shkelje të rënda të ligjit, të cilat cenuan procesin zgjedhor në një masë të tillë që ndikoi drejt për drejtë në ndarjen e mandateve, në vijim do të parashtrojmë fakte që mbështesin pikërisht të pretendim.
Spari, ankimet tona janë të mbështetura në 5 shtylla kryesore, të cilat besojmë se përbën shkelje të rënda të legjislacionit zgjedhor, akteve nënligjore të miratuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në atë masë sa përmbushin kushtet e nenit 160 të Kodit zgjedhor. Shtylla e parë ka të bëjë pikrisht me blerjen e votës nëpërmjet përdorimit të personave me rekorde të tmeshme kriminale. Partia Socialiste në qarkun e Gjirokastër kishte drejtues politik Bledar Çuçi me detyrë ministri i brendshëm dhe kandidat për deputet në zgjedhjet e 25 prillit, i renditur i katërti në listën shumë emërore të Partisë Socialiste në qarkun Gjirokastër. Ndërkohë drejtuesi i fushatës së Partisë Socialiste në Gjirokastër ishte shtetasi Arjanit Arapi, ish shef i policisë i hetuar për lidhje me drogën dhe bandën famkeqe të Emiliano Shullazit, i cili në zgjedhjet e 25 prillit ishte gjithashtu edhe drejtues i vetë fushatës së ministrit të brendshëm Bledar Çuçi. Lidhja midis ministrit të brendshëm Çuçi dhe Arjanit Arapit daton që nga viti 2017, kohë kur Çuçi kandidonte si deputet për qarkun e Gjirokastrës dhe Arapi mbante funksionin e drejtorit të policisë së qarkut Gjirokastër, duke përfshirë drejt për drejt në manipulimin e proceseve zgjedhore në favor të kandidatëve të Partisë Socialiste. Sipas informacioneve zyrtare të Shërbimit Informativ Shtetror dhe Policisë së Shtetit, ky shtetas ka përdorur funksionin e tij dhe në bashkëpunim me Andrea Çaushi, ish kushëri i ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, ka ndejuar kultivimin e bimëve narkotike në fshatin Kalivaç të Tepelenës, madje edhe kanë penguar forcat policore vendore dhe ato të shtetit për të monitoruar këtë zonë ose për të ushtruar kontrole sipas ligjit. Ky shtetas, së bashku me persona me rekorde të rënda kriminale nga Fushkruja, të lidhur me bandin Emiliano Shullazit, i cili gjithashtu është i njohur për lidhjet e tij të forta me pushtetin, si dhe me mbështetjen dhe bashkëpunimin me drejtorin e policisë qytetit përmet Ermir Gergjani, kanë lejuar kultivimin masiv të bimëve narkotike edhe në bashkinë përmet. Gjatë periudhës 2016-2017, këta shtetas kanë kontrolluar korridorët të transportimit narkotikëve nga Tepelena në Vlorë për llogaritë e bandës Habilajt, të cilet ishin kushrit të ish ministrit të kohës Sajmir Tahiri. Prokuria krimeve të rënda nisi aso kohë një hetim për këtë çështje, por më vonë u mbyll për shkak të presioneve të ushtruara nga pushteti. Një tjetër person me të kaluar kriminale, i cili është përfshirë në procesin zgjedhor në qarkun Gjirokastër, është edhe vllai i kryetarit të Partisë Socialiste Tepelen, Dino Selimi, i cili ka shërbyer si transportues për transportin e narkotikëve nga zonat malore të Tepelenës në qytetin bregdetar të Vlorës. Sokol Feruni është një tjetër person me rekorde të tmeshme kriminale për kultivimin e narkotikëve, i cili është përfshirë drejt për drejt në fushatën e ministrit të brendshëm Bledar Çuçi dhe ka ndikuar drejt për drejt edhe në emërimet e tjera politike që janë kryer në këtë qark. Ky shtetas, në bashkëpunim me vllain e tij dhe shtetasin Andi Shkurta, janë të njohur për lidhjet e tyre kriminale dhe përfshirë në skemën kriminale të kultivimit narkotikëve në zonën e Fushbardhës Gjirokastër. Për shkak të lidhjeve të mosipërm, këta shtetas kanë zbatuar së bashku një skemë kriminale të blerjes së votës në funksion të maksimizimit të votave për Partinë Socialiste dhe kandidatet e saj. Këto fakte janë konfirmuar edhe sipas burimeve dhe informacioneve zyrtare që vinin aso kohë nga Shërbimi Informativ i Shtetit, nga Shërbimi Auditimit të Brendshëm në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Siç jeni dhe gjithë jemi në dieni, në aso kohë, në kohën kur ministri i punëve të brendshme ishte Sajmir Tahiri, prokurorët e krimeve të rënda dërguan në gjykat një pjesë të këtyre antarëve të grupit, por shpëtuan Aranit Arapi dhe Ermir Gregjani, të cilët ishin drejtues të policisë Gjirokastrë dhe drejtues të policisë Tërmet, përmet. Në shkurt të 2021-shit, Aranit Arapi, pasi ishte larguar nga policia shtetit për shkak të lidhjeve të tij me element kriminal, u emërua këshilltari i ministrit të brendshëm dhe njëkohësisht drejtuesi i fushatës së Partisë Socialiste në Gjirokastër, ndërkohë që shtetasi Fatmir Hoxha u rikthye në policinë e shtetit dhe u emërua komandant i policisë për Gjirokastrën. Të gjithë shtetasit e mësipërm të nderuar janë shtetas të përfshirë drejt për drejt në skema kriminale të blerjes së votës në qarkun Gjirokastër, disa të angazhuar në zonën e Tepelenës, disa të angazhuar në zonën e Përmetit, e tjerë në zonën e Gjirokastrës, kanë bërë të mundur që qofë në përmjet të hollave, të mira të tjera materiale, apo kërcenime, presionit, intimidimit të votuesve të ndikojnë drejt për drejt në manipulimin e rezultatit të zgjedhjeve. Për këto fakte, gjatë periudhës mars-prill 2021, Partia Demokratike e Shqipërisë
ka depozituar 50 kallëzime në SPAK dhe 130 kallëzime në Prokurinë të Rrethëve. Ndër 50 kallëzimet e depozituara në SPAK, 30 prej tyre kanë pasur të bëjnë pikërisht me raste flagrante të shqiptarës së votave nga drejtues, përfaqësues apo mbështetës të Partisë Socialiste. Në qarkun e Gjirokastrës, shqiptarja votave dhe shkeljet e tjera flagrante që kanë cenuar rënë procesin zgjedhor janë kryer si pasojë përfshirjes në fushat të ish zyrtarëve të policisë së shtetit që ishin më parë të skeduar për mbjedhjen dhe trafikimin e lëndëve narkotike dhe janë kthyer në detyrë pikërisht nga ministri i Brendshëm Bledar Çuçi, i cili ishte edhe kandidat për deputet. Konkretisht, rezulton se në datën 15 prill 2021, Kujtim Onjea, konati i shoferit të bashkisë Gjirokastër, është shkarkuar nga burgu i Tepelenes për shkelje të rënda penale, por pas përfshirjes në fushat për Partinë Socialiste, ai është emëruar sërish në burgun e Sarandës. Të tjerë persona me rekordet të tmerrshme kriminale dhe të skeduar si Julian Çibini, Bilbil Markri, Oltion Bistri, Perlat Cullaj, Klodian Heruni, Edmond Targaj, Max Haderi dhe Ervin Hoxha janë përfshirë drejt për drejt në blerje të votave në qarkun e Gjirokastrës. Të nderuar antar të komisionit, shqiptarja votës është një ndër problematikat kryesore që u konstatua edhe në deklaratën e gjetjes dhe rekomandimeve paraprakit misionit ndërkombëtar të vëzhguesit ose BEODIR-it. Konkretisht, në raport thuhet se praktikat gjërësisht të përhapura të shqiptarëve të votave vazhduan të përbënin problem. Akuzat për shqiptarë votash ishin konstante gjatë fushatës, duke treguar se ky vazhdoi të përbënte një problem gjërësisht të përhapur. Struktura e posaçme antikorrupsion ka informuar se aktualisht janë më shumë se 30 çështje që po hetohen nga kjo prokurori për rastet e shqiptarjes së votës. Nga ana tjetër, raporti thekson se morën raportime të besueshme se koordinatorët e fushatës së partive më të mëdha ishin afruar një numër të konsiderueshëm zgjedhësish nga komunitetet rome dhe egjiptiane për të bler votat. OJQ-t rome raportuan se kjo praktikë është e zakonshme dhe shumë votues do të ishin votat të shtyrë nga varfëria. Një tjetër fenomen i evidentuar në qarkun e Gjirokastrës, sa i përket shqiptarëve të votës së nderuar, është pikërisht edhe përfshirja e drejtorit të përgjithshëm të postës shqiptare, Leard Duraj, i cili ishte kandidat me numrin 2 në listën e qarkut Gjirokastër. Ky shtetas, i cili në konflikt të pastër interesi, për ka përfituar me miliona euro nga viti 2016 në 2021, pavarësisht ushtrimit të funksionit të tij, i ka përdorur më pas këto para dhe gjithë funksionet e tij për të blerë, manipuluar dhe tjetërsuar vullnetin e qytetarëve, qoftë nëpërmjet blerjes së votave drejt për drejt me të holla apo duke përdorur punësimet masive në drejtorinë e postës shqiptare. Por blerja e votës të nderuar, siç e dim, nuk ndodh vetëm nëpërmjet parave. Neni 78.1 e kodit zgjedhor njeh si raste të manipulimit të vullnetit të zgjedhësve edhe dhënien e përfitimeve të tjera. Për këtë, ne kemi depozituar prova se si Këshilli i Ministrave nëpërmjet një sër vendimesh ka krijuar përfitime për kategori të caktuara qytetarësh në shkelje të pastër të nenit 91 të kodit zgjedhor dhe në shkelje të pastër të nenit 3 të vendimit nr. 9/2020 të Komisionit Rregullator pranë KQZ-s. Konkretisht, me vendimin numër 1024, datë 18/12/2020, qeveria përcaktoi dhënien e shpërblimit fund viti për mjekët dhe punonjësit e policisë së shtetit dhe mënyra e pagesës do të përcaktohet nga fondet e detyrueshme të kujdesit shëndetësor dhe drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit. Me vendimin numër 1076, qeveria vendosi të ndryshojë strukturën dhe nivelin e pagave për punonjësit e stafit mjekësor, duke garantuar për ta paga dhe shpërblime më të larta. Me vendimin numër 1102, qeveria ka vendosur të akordojë fonde në vlera të ndryshme rreth 100 milion lekë për kategori të ndryshme të popullsisë rurale nga fondi i posaçëm për bujqësinë. Të gjitha këto provojnë të nderuar se fondet shtetërore janë përdorur për të manipuluar dhe tjetërsuar vullnetin e qytetarëve. E theksojmë këtë sepse edhe në deklaratën paraprake që bëri shefja e misionit ose BEODIR-it, tha se më e rëndë se sa shqiptarja votës ishte fakti se shteti dhe partia u shkrinë në një dvetme, duke i dhënë të gjitha setet dhe burime shtetërore në përdorim të fushatës elektorale të Partisë Socialiste. Konkretisht, për rastë kur shteti u vendos në shërbim partisë, duke përdorur në mënyrë të palishme burime shtetërore për devijimin e vullnetit zgjedhësve, ne kemi depozituar 12 prova për qarkun e Gjirokastrës.
Shteti vendosi investimet publike në funksion Partisë Socialiste për zgjedhjet, e cila ishte një shkelje e raportuar, e denoncuar, e kallëzuar nga Partia Demokratike në të paktën 781 raste në të gjithë Shqipërinë. Kryeministri Rama, ministrat, deputetet dhe kryetarët e bashkive socialiste përdorën investimet publike për propagandë politike në kundërshtim të qartë me parashikimet e kodit zgjedhor dhe aktet në ligjore të nxjerra nga KQZ-ja, përkatësisht neni 91 i kodit zgjedhor dhe neni 3 i vendimit nr. 9/2020. Në të paktën 24 raste të denoncuara dhe të faktuara, për cilat Partia Demokratike disponon foto dhe video, deputetet e Partisë Socialiste, Mirela Kumbaro, Ledar Quqi, Artemis Malo, Kosat Garo dhe Kjar Adhamo promovuan investime publike me qëllime të pastra elektorale që realizuan në periudhën e ndaluar 4 muaj përpara zgjedhjeve. Përdorimi i burimeve shtetërore të nderuar për fushat u evidentua qartësisht edhe në raportin paraprak të OSB Odirit. Konkretisht, misioni shprehet se pavarësisht një kuadri ligjor solid që ndalon shpërdorimin e burimeve administrative dhe minimizon avantazhin e partisë në pushtet, ministrat vazhduan të bënin fushat gjatë angazhimeve zyrtare. Publiciteti që erdhi si rrjedhoje kësaj i dha partisë qeverisë një avantazh të konsiderueshëm. Ministrat vazhduan me angazhimet e tyre zyrtare gjatë gjithë fushatës. Ata u shfaqën rregullisht në vizita inspektimesh të objekteve kyçe, si në qendrat e vaksinimit me maska në fytyrë ose me bluza që lexonin voto numrin 12, numër që përkonte me Partinë Socialiste. Së dyti, nderuar, intimidimi i administratës shtetërore për të mbështetur Partinë Socialiste, edhe ky një ndalim i pastër i kodit zgjedhor dhe akteve nënligjore të nxjerra nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Gjatë fushatës elektorale. Ju po ndiqni drejt për drejt në News 24, mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.